Pas fitores të basketbolisteve Shkodran me Tiranën, trajneri Vllaznisë Jeronimo Sarin shprehet se skuadra e tij ka luajtur keq, por ka shfaqur një karakter në fushën e lojës ndaj Bardhëbluve që e çoi ekipin e tij tek fitoria. Everybody need to know that we play bad game today. Gjithë duhet të dinë se ne sot kemi bërë një ndeshje të keqe. Taktikisht kemi bërë shumë gabime si në sulm, si në mbrojtje. Ne fituam vetëm prej karakterit të lojtarëve që kemi. Kërkoni me çdo kusht fitoren për t'i dhënë kënaqësi publikut të mrekullueshëm. Kjo ndeshje duhet të na vlejë që të mësojmë shumë prej gabimeve që kemi bërë. Definitivisht ne do të jemi më shumë kompakt në ndeshjet e tjera me Tiranën, që të bëjmë ballë shumë më mirë se sonte. Kjo është një ndeshje një niveli shumë të lartë, por ndeshjet e tjera në Shqipëri nuk i përgjigjen këtij niveli. Tirana dhe Vllaznia janë dy ekipe që mund të luajnë në liga shumë të mira të Evropës. Trajneri i Vllaznisë thotë se skuadra e tij ka shumë punë për të arritur tek titulli kampion, ndërsa thumbon me humor trajnerin e Tiranës Milatovic. Like I said, you know, we won the game against the Tirana. Sa i përket të ardhmës, duhet të them se ne sot kemi bërë shumë gabime si në mbrojtje, si në sulm dhe sërish arritëm të ta fitojmë ndeshjen. Këtë do të thotë që ne kemi shumë punë për të bërë që të minimizojmë sa më shumë gabimet tona për të arritur qëllimin për të shpallur kampion. Me trajnerin e Tiranës nuk folëm shumë. Ai nuk është kroat. Bëj shaka. Është një djalë i mirë, folëm pak. I urova shumë fat për vetën e dy. I wish him good luck but to be second. Me doza ironie Sarin flet edhe për trajnerin e kundares të basketbollit meshkujve Antonis Kostandinis, i cili ishte i pranishëm në Shkodër. That's his problem. No, I didn't have a... Është problemi i tij nëse ka qenë në Shkodër Kostandinis. Nuk e pata kënaqësi që ta takoj, por nëse ai do që të flas me mua, unë jam gjithmonë këtu dhe mund të vi për të folur sa herë të doj. Sa i përket publikut, më ka impresionuar shumë. Në fakt unë jam i mësuar sepse edhe në Kroaci është e njëjta atmosferë. Ndoshta niveli i kampionatit kroat me atë shqiptar nuk është i njëjti, por niveli i tifozërisë është një lloj. Shkodra me sa duket janë ka me fat për kroatët sepse ashtu si kombëtaria e futbollit e Kroacisë fitoi me Kosovën në Shkodër, ashtu fitova edhe unë me Vllaznin përballë Tiranës. Fitoria e Vllaznisë me Tiranën 96-93 përveç lojtarëve dhe tifozërisë është një merite padiskutueshme edhe e dy trajnerëve të Kuqe Bluve, Jeronimo Sarin dhe Bledar Gjeçaj.